Nuk e di kush më pushtet, nuk e di ajena, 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 a është Jugoslavia, a është Albini, prandaj, do më në kësi situata është kemi poveç në kohën e ishtë sistemi të Miloševićit. Nuk kanë dohë asë njëre që një komun, do më në të ketë zero, investim në një komun. Prandaj, unë Albini në shë gati një cikur Miloševićit, argate Miloševićit. Unë menoj që ma shumë se sa rival politik. Po ma shumë, dhe mënë, dhe risa, dhe mënë, e diskriminon një komunë. Dhe mënë, si që është komuna së këndërojt, dhe mënë është vërtet, vërtet për këtë qarje për atë kriministër që e drejtoj një vendë.